Kam vënë re dhe vërre se problemi i vjetër, me gjithë përmirësimet eventuale, e shortet, mbetet përsëri një çështje delikate. Jam gati të identifikoj grupet të caktuara, trupet të caktuara gjykuese, brenda shkallës së parë, që gjykojnë një çështje, dhe jam gati të, edhe t'ua them, po jo këtu sigurisht, se kush do jetë trupa gjyqësore që do të gjykojë në apel. Thuaj se dihet. E kjo nuk është shorë, kjo është diçka tjetër. Ka një tendencë, nuk është e përhapur, por ka një tendencë, se po punohet si për ditën e fundit. Dhe kjo nuk është e pranueshme për një trup gjyqësore. Ata që e mendojnë vetën si për ditën e fundit janë sigurisht përgjegjës. Janë ata që e mendojnë vetën të larguar nga reforma në drejtësi. Por unë mendoj se çdo kush, vetëse ka kokën në shpatullat veta, dhe duhet mendoj mirë se pa përgjeshmëria vetëm e rëndon pozitë. Shpalla e vendimeve në mënyrë të parësuetuar ose vonesa në arsuetim, smundja e vjetër kjo, është shtuar të kohë. Kuptohet edhe në klimën e pa përgjeshmërisë dhe duke pritur godon që diçka të ndodhë në reformë, hajde t'i bijem top, kjo është një histori që nuk shkon, mishtemi, sepse jeni gjyqtarë të Republikës. Kemi vënë re në mënyrë të veçantë në gjykatën administrative, ku edhe vlerësimin punë, që është një proces ekskluziv i punëdhënësit me punëmarrësin, si pas hierarkisë, tashmë ka më përsipër të apo gjykata. Ta vlerësoj nga 4 në 1, çdo më thënë. Çfarë puna ka gjykata? Të hyjë në juridiksionin një pushteti tjetër, flasim për pavarësi pushtetësh. Jehona e gjyqësorit papërgjeshëm është sot edhe në Kancelarinë e Evropës, kur duam të integrohemi jo ne pa ju, dhe ju pa ne, po të gjithë bashkë. Dhe sigurisht që kur i kërkova ndjes qeverisë franceze, e kisha një hall. Dhe më duhet i kërkoj ndjes edhe qeverisë italiane. Dhe disa qeverive tjera, të cilat prodhojnë hetime, orë të tëra përgjime, mbledhje provash, harxojnë para për këtë punë, dhe i dënon drejtësia këtyre vendeve, ndërsa drejtësia jonë i lirohet. Përfitoj nga rasti edhe nga ky forum, që në emrin tuaj, ti drejtoj një apel aktoreve dhe faktoreve politikë të përfshirë në miratimin e reformës, që në frymën e opinioneve të Komisionit të Venecias, të shtojnë përpjekjet e tyre për të gjetur konsensusin për zgjidhjet e duhura dhe të përshtatshme në funksion të realizimit me sukses të objektivave të reformës, duke mbajtur si fill drejtues të punës së tyre interesat më të larta të qytetarëve, si dhe parimet dhe standardet e shtetit të së drejtës. Shpreh bindjen se gjyqësori shqiptar i ka energjitë dhe kapacitetet e nevojshme për të përballuar me sukses sfidat që kanë në kuadër të integrimit të vendit në strukturat evropiane dhe për dhënë kontributin e tij në hartimin dhe zbatimin e reformës në drejtësi.